Përshëndetje, sot do të bëjmë peshk në furrë. Do na duhen për të marinuar peshkun krip, hudhra, limon, majdanoz dhe pak vaj ulliri. Pasi i kemi qoruar dhe pastruar peshkun, e lajmë mirë dhe e thajmë me letër kuzhine. E vendosim në një tepsi që përpara i kemi vënë letrën e furrës dhe fillojmë e marinojmë. Fillimisht i hedhim krip në pjesën e brendshme të peshkut. Dhe e spërkasim edhe jashtë me krip, në të dy anët. Pastaj vendosim hudhër, limon dhe pak majdanoz. Të njëjtin gjë bëjmë edhe me peshkun tjetër. Hudhër, limon dhe majdanoz. I pikojmë pak vaj sipër dhe me një furçë kuzhine e hapim vajin në gjithë trupin e peshkut, nga të dy anët. Në këtë mënyrë evitojmë që peshku të ngjitet dhe të marrë një pjekje më të mirë. Gati. E vendosim në furrë në 200 gradë për rreth 20 minuta.